pak ditë më parë, Partia Demokratike denoncoi zyrtarizimin e aleancës Edi Ramës dhe Tom Doshit nëpërmjet emrimit të Serdar Hoxhës, kandidat për deputet Parti Social Demokrate, në krye të IKMT Shkodër. Përpjekja për të ndarë plaçkën e rrëmbyer në masakrën elektorale të 25 prillit midis Ramës dhe Doshit u ndal nga denoncimi ynë, fal të cilit Serdar Hoxha nuk arriti të kap pozicionin rëndësishëm, në përmjet të cilit nuk do të bënde gjë tjetër, vetë se do të mbushte xhepat e padronëve të tij në kurriz të interesave të qytetarëve shqiptarë. Largimi i Serdar Hoxhës, pa u futur në zyrë, është padyshim një lajm i mirë për qytetarët, por lajmi keq është komandimi në krye të IKMT Shkodër të Guri Seferit, një tjetër eksponent i Partisë Socialiste që ka lidhje të forta me krimin. Ai është në atë detyrë për shkak të lidhjes me trafikun e drogës. Jo më larg se korrikun e shkuar, djali i tij Romi Seferi është arrestuar për trafik droge. Lidhja me krimin ka qenë një standard me të cilin Edi Rama ka keq qeverisur vendin. Nga përzgjedhja e deputetëve dhe kryetarëve të bashkive deri te postet më të rëndësishme të administratës publike. Edi Rama merr pushtet nga krimi dhe qeveris me dhe për krimin. Për këtë arsye, shqiptarët nuk kanë në këto 8 vite më shumë mirëqenie, më shumë punësim, më shumë meritokraci. Prandaj Shqipëria renditet ndër vendet më të korruptuara të botës. Shqiptarët nuk meritojnë që një ushtar i krimit si Serdar Hoxha të zvendësohet me një tjetër ushtar të krimit si Guri Seferi. Shkodra dhe Shqipëria ka djem dhe vajza të jashtëzakonshëm të mirë shkolluar dhe që mund të shërbejnë vendit në administratën e lartë qytetërore. Por interesi i Edi Ramës nuk është puna e nuk është shërbimi ndaj shqiptarëve, por është puna, pasurimi dhe shërbimi ndaj krimit. Ne nuk e pranojmë këtë rokad në dëm të interesit publik. Shqiptarët nuk e pranojnë këtë rokad në dëm të interesave tyre. Dekriminalizimi i politikës dhe institucioneve publike mbetet misioni ynë dhe ne do të luftojmë bashkë me shumicën e shqiptarëve që politika të pastrohet nga lidhjet me krimin dhe institucionet t'u kthehen qytetarëve. Detyra jonë ndaj shqiptarëve është qëndrojmë të vendosur dhe të luftojmë fort për kthimin e demokracisë në këtë vend. Faleminderit.